Partitë e koalicionit qeveritar në Tirani kërkuan Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të shtyja fatin e regjistrimit të partive dhe koalicioneve parazgjedhore për garën e 18 qershorit. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi dhe i grupit të LSI-s Luan Rama i dërguan këtë kërkesë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke shkaktuar polemika të reja mbi cilësinë e zgjedhjeve të 18 qershorit. Hapësirat për ta mbyllur të gjithë këtë gjë duhen kërkuar jo në sallën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por në sallën e parlamentit. Ashtu si kurse, hapsirat duhet jenë deri në atë kufi, sa të mos të bëjnë të pamundur pas kësaja procedimin e mëtejshëm të procesit zgjedhor në kuptimin e administrimit të ti. Koalicioni vëzhguesve vendor për indjek me shqetësim zhvillimet e fundit, kur njëra aleancë nuk po regjistrohet në zgjedhje, nërsa pala tjetër po kërkojnë të shtyja fatet e regjistrimeve të cilat si pas kodit zgjedhor skadojnë sot. Natyrisht ne vazhdimisht kemi këmbgulur dhe kemi nënvizuar që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është një institucion i pavarur dhe nuk merr urdhëresa apo kërkesa politike. Absolutisht ai është i bazuar në ligj, ka një mandat që duhet të respektoj ligjin, ka një kod zgjedhor ku dhe afatet aty janë të parashikuara. Ndërsa drejtuesi i Institutit për zhvillimin e sistemeve zgjedhore, Kristaq Kume, thotë se afatet dhe etapat e proceseve zgjedhore janë përcaktuar në kodin zgjedhor dhe KQZ ka për detyrë të zbatojë ato dhe jo të ndryshojë. Por sipas tij partitë mund të ndryshojnë ligjin përmes ndryshimeve ligjore në parlament. Partia Socialiste dhe Partia Lëvizja Socialiste për Integrim e kanë të gjithë fuqinë e votave në Kuvendin e Shqipërisë për të bërë këtë ndryshim në kodin zgjedhor. Le të përcaktojnë në kodin zgjedhor jo 60 ditë, por 40 ditë përpara, 50 ditë përpara, pra atë datë që atyre do t'i duket më logjikshme dhe mos të vendosin në këtë mënyrë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve përpara vështirësisë për një vendimarrje e cila është në kundërshtim me atë që është e fiksuar në ligjin zgjedhor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e mori sot në konsiderat kërkesën e dy partive të koalicionit qeveritar, ndërsa partitë kryesore të skenës politike reaguan në mënyra të ndryshme ndaj saj. Vëzhguesit vendor janë të shqetësuar për shkeljen dhe skandimin e afateve ligjore njëri pas tjetrit dhe për mosbesimin e madh që ekziston mes palëve. Ajo që është emergjencë është që partitë politike në këtë lloj prag zgjedhjesh ku ka një ngërsë institucional, ka dhe një ngërsë besimi i qytetarëve tek institucionet që menaxhojnë dhe administrojnë proceset zgjedhore në Shqipëri, të munden të rinë sa më larg, le të themi, institucioneve të cilat ata i quajnë të pavarur dhe të bëjnë detyrën e tyre. Unë nuk mendoj që është në dëshirën e tyre të shtyn apo ti përmirësojnë afatet në lidhje me, si thua, diskurset politike dhe me ëndrat që kanë partitë politike të hynë në zgjedhje kur ata dëshirojnë. Koalicioni opozitar i dërgoi po ashtu një letër KQZ-s ku theksohet se afatet për regjistrimin e partive dhe koalicioneve nuk mund të shtyhen. Në letrën e opozitarëve thuhet se çdo qëndrim apo vendimarrje e KQZ-s ndaj kërkesës së partive të koalicionit qeveritar do ta bënte Komisioni Qendror të Zgjedhjeve thellësisht politik dhe një mash elektorale për qeverinë. Ndërsa kryeministri Edi Rama shkroi po sot në rrjetet sociale se zgjedhjet do të mbahen dhe se ato do të zhvillohen pikërisht më 18 qershor, në datën e dekretuar nga presidenti i Republikës. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.